Fillimi i realizimit të projektit për hapjen e puseve për ujitje të tokave bujqësore është inspektuar të martën në fshatin Ashetsin nga kryetari i Prizrenit Mytajr Haskuka, zëvendësi i tij Eshref Memaj dhe drejtori i bujqësisë Gzon Elshani. Kryetari Haskuka tha se ishte i kënaqur me ecurin e zhvillimit të punëve në realizimin e këtij projekti, pasi që me hapjen e këtyre puseve bujqit përfitues do të zgjidhin një problem të madh që kishin me mungesën e ujit, e cila ndikon në zhvillimin e prodhimtarisë bujqësore. Qysh po shkojnë punët, edhe drejtori qysh më informoi deri tash, në shumë vende nuk ka nevojë të shkohet deri në thellësin maksimale, që është 20 metra, e ato metra që do të mbesin do të përdorim për aplikantët të cilët kanë apliku më vonë, edhe shpresoj që të gjithë ata që kanë apliku do një pjesë bukur e madhe e tyre do të përfitojë nga ky projekt i komunës. Unë shpresoj që pastaj këto puse do të përdoren për bujqësi. Do të shikojmë edhe këtë aspekt, po si tham, ka nevojë shumë investime në bujqësi që të zhvillojmë. Prizreni ka edhe tokat bujqësore të cilët janë ndër më të mirat në Kosovë, po edhe njerëzit më punëtor, edhe kudo që kanë pengesa, ne po mundohemi me të i kalu këto pengesa. Drejtori i bujqësisë Gzon Elshani tha se ky projekt në shumë prej 38 milion eurove në participim me 45 bujq përfitues është një ndihmës mëse e nevojshme për zhvillimin e këtij sektori të rëndësishëm. Ai tha se sipas projektit shpuarja e puseve është parapart të realizohet deri në 20 metra thellësi dhe nëse gjendet ujë në thellësi më të lartë do të ndihmojmë edhe bujqit të cilët me vonesë kanë aplikuar për të përfituar nga ky projekt. Do të jetë një ndihmës shumë e madhe për bujqit, që ne si që dim bujqësia pa ujë do më është edhe pa mundur të zhvillohet, do më vlera projektit është rreth 38 mijë euro, do të hapën 900 metra pus. Ne si drejtori kemi bërë përgjithën e 45 aplikuesve për nga 20 metra, do më do të në fund projektit do të shojmë nëse mbesim metra, do më në fermerë që kanë apliku me vonesë do të shpallën fituse dhe ta. Projekti është me participim, 75% nga ana e drejtorisë dhe 25% nga ana e fermerëve. Vlera e projektit është 38 mijë euro, për një pusë është rreth 900 euro, 25% 215 euro nga ana e fermerëve apo bujqëve dhe nga komuna 75% rreth 643 euro. Dalan Shala nga fshati në Ashet tha se hapja e këtyre puseve është një ndihmë e rëndësishme për bujqit, pasi që shumë sipërfaqe tokësore në mungesë të ujitjes janë lënë vjerina ose shumë pak punohen. Kjo është një iniciativë për të përshëndetur iniciativa kryetare të komunës në bashkëpunim me drejtorinë e bujqësisë. Mendoj që do t'i ndihmoj bujqit të kësaj zone për shkak të kultivimit të kulturave ndryshme bujqësore, për shkak të asaj që shumë hektar tokë, si rezultati mungesës ujit, kanë mbetur djerina, ose punohen në një herë në vit, dhe pjesa tjetër është vetëm kur bjen shi. Nuk ka mundësi të kultivohen ndryshe. Mendoj që kjo iniciativë do t'i simulojë bujqit të zgjerojnë kulturat e tyre bujqësore, të mbjellin më shumë hektar tokë, dhe si rezultati kësajnë të ngrisin mirëqenien e tyre familjare. Implementuesi i këtij projekti është kompania e mirënjohur për hapjen e puseve, Caja Kompani.